Kret dakord, nuk kemi asnjë. Këshilli i mandateve ka zhvilluar mbledhjen e radhës ku ka shqyrtuar kërkesën e Partisë Demokratike për heqjen e mandatit të deputetes Olta Gjaçka. Demokratët akuzojnë Gjaçkën se ka konflikt interesi përmes bashortit të saj si investitor strategjik. Vetë ministra e jashtme nuk është paraqitur në mbledhje, por vendosi të përfaqësohej nga avokati i saj, Gent Shqipligu. Në një rast të pashëmbull, ajo zgjolli të fshihej pas një avokati duke detyruar në këtë mënyrë kryetaren e kuvendit që seancën dëgjimore ta kthente në seancë leximi. Ndryshe nga pretendimet e opozitës, avokati ministres Gent Shqipligu ka dhënë argumente se përse çështja nuk mund të dërgohet në gjykatën kushtetuese. Rastet e parashikuar në pikën 2 të nenit 70 të kushtetutës nuk hyjnë në jurisdiksionin e gjykatës kushtetuese dhe për jetoj, kuvendi nuk mund t'i kërkojë për të dërguar çështjen në gjykatën kushtetuese për këto raste. Ai shtoi se ministria s'ka përfituar asnjë pasuri nga shteti. Sipas provave dhe parashtrimeve të mëposhtme, rezulton se deputetja zonja Olta Gjaçka nuk ka përfituar asnjë pasuri të shtetit apo të pushtetit vendor gjatë gjithë kohës të vlefshmërisë së mandatit të saj. Mbledhja e Këshillit vjen pas kërkesës së 14 deputetëve të PD-s që kanë kërkuar dërgimin në gjykatën kushtetuese të mandatit të deputetes, për shkak se sipas tyre ajo ka përfituar nëpërmjet bashortit të saj statusin e investitorit strategjik, duke marrë në përdorim pasuri publike. Mocioni u depozitua nga deputetet e PD-s të cilën kanë kërkuar ndjekjen e procedurës parlamentare për konstatimin e pavlefshmërisë dhe mbarimit të mandatit të deputetit për Evropën dhe punët e jashtme.